Do të vazhdojmë në këtë moment me një bisedë në kuadër të zgjedhjeve lokale të 14 majit, i ftuar në studio është zoti Ervin Demo, kandidat i Partisë Socialiste për Bashkinë e Veratit. Mirëseerdh në studio. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Si dhe gazetari i Politikës Ardit Hoxha, Ardit, mirëseerdh. Përshëndetje. Zoti Demo, në Asamblenë e Partisë Socialiste, ministri i Brendshëm Bledi Çuçi ndër të tjera për ju u shpreh. Konfirmuam Ervin Demon si kandidatin ton për zgjedhjet e 14 majit, besimi për një mandat të dytë është rezultati i punëve të mira që janë bërë në këto 4 vite në Berat dhe garanci për vazhdimin e projekteve dhe investimeve që shndrojnë këtë bashki në një qendër të rëndësishme të turizmit në vendin ton. Çfarë punësh të mira keni bërë ju për 4 vite në Berat? Ai sa ishin ndër kandidatët ndër kryebashkiakët e parë në Mosgaboj, që u njoftua se do të rikandidonit. Shoqë, që të jemi sinqert, kuptohet që për një bashki si ajo e Beratit, kuptohet që përgjegjësia e drejtimit është shumë dimensionale për vetat e çfarë përfaqëson qyteti. Dhe në fakt, Berati për atë çfarë përfaqëson dhe atë që meriton në fakt, mbase nuk e ka pasur dhe vëmendjen e duhur ose transformimin e domosdoshëm për të arritur qytetin në një nivel krejt tjetër. Dhe në fakt, ajo çfarë ne gjetëm për para disa vitesh, ishte një situatë shumë problematike, të cilën nuk duhet ndalem gjatë, ku të di unë niveli borgjit, apo problematike në infrastrukturë, apo më sakt, mos bërja asgjëje që duhet ndodhte në qytet. Ajo çfarë unë di është një gjë, në që ose mund të përmbledh, dhe që ose ne i referohemi shifrave, ato çfarë janë investuar në Berat gjatë 3 viteve të fundit, ose kantieret cilat janë hapur dhe një pjesë e tyre janë akoma duke u përfunduar, dhe ne vazhdojmë të hapim kantieret gjatë këtij viti, në fakt në total vlera e investimeve është më e madhe se ç'është investuar në Berat pothuajse në 30 vitet e fundit. Për shembull, sa, meqense ju doni flisni me shkaka. Paketa investimeve që Berati ka thithur gjatë 3 viteve të fundit është afërsisht 75 milionë euro. Dhe në çfarë fushë janë fokusuar? Janë të ndryshme. Patjetër ne kemi prekur. E para, paketa në vetvete është ndarë në sipas burimeve të financimit. Të ndërpresja dipseve, ta bëj këtë pyetje që në çfarë fushë janë fokusuar ato investime, që ju i konsideroni të larta, sepse në gjykimin tim po edhe të pjesës më të madhe të... Po, se kam analizuar akoma, ta shpjegoj njërë unë, ta digjojnë ata dhe pasaj bëjt pyetjen ti, se ti e dija ta se dim, se nësë ka marrë të flasë me ty. Okay. Ka falë të flasë për një audiencë pa për të gjatë, se pyetja ishe çfarë ke bërë, nuk ishe pyetja çfarë ke bërë dhe me ndonë të gjitha më bërë. Investimet parë ne do t'i ndajmë në edhe për shkak të burimit financimit, ku një pjesë ka qenë buxheti i shtetit, një pjesë ka qenë projekte që ka qenë financuara nga donatorët. Në fakt Bashkia e Beratit është bashkia numër 1 në Shqipëri, nga vetë listimi që ka bërë Komisioni Evropian me prezencën vetë Shqipëri për thithjen e projekteve me financim tuaj. Dhe kjo është një arritje shumë e madhe. Dhe patjetër pastaj ato çfarë bashkia ka arritur të investojë janë pothuajse nivele pa përfilshme, sepse ajo çfarë ne duhet bënim ishte të shlynim një borxh prej 3.2 milionë euro, që na mori pothuajse 3 vitet e para buxhetore. Dhe kuptohet që investimet janë të përqendruara përgjithsisht edhe për shkak programeve në infrastrukturë që lidhen ngushtësisht me turizmin. Po ne kemi përmirësim të infrastrukturës në njësitë administrative që janë të konsiderueshme dhe rehabilitim të një pjese të lagjeve të qytetit dhe patjetër pastaj ato çfarë janë investimet që unë mendoj janë më të rëndësishme në fakt, që janë investimet që kanë të bëjnë me shtyllën kurrizore të qytetit, që do të thotë ujpishëm, kanalizimi ureve të zeza dhe menaxhimin betejë urbane. Sepse ne të treja këto i kemi pasur probleme shumë të mëdha në qytet. Dhe fati mirë është që ne vim sot. Dhe mund të themi që menaxhimi betejëve nuk është më problem Berat, sepse Bashkia e Beratit ka një landfill të vetin, pa kosto shtesë për qytetar, e cila është bërë fal mbështetjes donatorëve. Ne mund të flasim për ujin e pishëm, ku ne kishim 8 orë furnizim me ujë të pishëm në 2019 dhe gjatë verës në disa zona të Beratit 2 maksimumi 3 orë ujin ditë. Berati që prej vitit 2022 ka 24 ujë furnizim në gjithë zonën urbane, i gjithë qytetit, çdo lagje. Dhe përveç qytetit ne kemi shtrirë shërbimin dhe pothuajse me 24 orë furnizim me ujë dhe në njësitë administrative në fshatrat që kanë intensitetin më të lartë popullsisë. Velarbish, Veteri, Kremanic, Starov, gjysmë urbane. Gjysmë urbane, që janë dhe shumë afër qytetit për shkak të vendodhjes fizike. Se qyteti tani dita ditës me përmirësimin e infrastrukturës ndryshon dhe vetë koncepti i ndarjes. Qyteti është edhe sinja. 20 minuta larg është, kështu që. Okej, atëherë, sepse që ti themi më një herë, cilat janë punët e mira tjetër? Po
ka shumë, se tani 75 milionë euro me dy fjalë mbas është pak. Por, mund të përmend. Domethënë, kemi zgjidhur problemet që kanë bënë, atë që mund ta shërsh, tua kurizore e qytetit, pastaj investimet në infrastrukturë që kanë bënë me turizmin, rehabilitimi i gjithë lagjës Goric, lagjës Mangalem, rehabilitimi i gjatësisë pjesës kryesore të rrugës Antipatria që në qendër qytetit, rikthimi i saj në identitet me Kaldrëm, sheshi i ri që është bërë tek Porte e Pashait, pranë Pozës së Parsë, që është një nga sheshet më të bukura në Shqipëri, sheshi i ri që po bëhet për bashkëtesën fetare tek kisha agjencie e qytetit, parkimi qendror i qytetit, bypassi i vogël, bypassi i madh, etj. Etj. Si mund të bëj pastaj kemi rrugët në njësitë administrative, si rrugët Dobonikut, Kakanjozit. Dakord. Jo, pyeta sepse më tha në fillimin, pra, punët e mira është infrastruktura në turizëm, infrastruktura rrugore, u i pishëm, prandaj po i pyesja kështu. Të grupuara. Mos të grupuara, mos futemi specifikisht tani në përrrug. Dakor, tani kishte jo, ja rrugë fshatrës që prekin banor që kanë qenë patjetër, patjetër që ka rëndësi, por ndoshta nuk na mjafton ai shumë kohë sa. Jo, patjetër, dakor. E lash me kaq shoqë del në një gjë kështu gjatë pyetjeve do të përmendoj investim. Arditi kishte. Për të gjitha linjat, për pjesën më të madhe të investimeve që zoti Demo përmendi, un mund të kem disa objeksione ose akuza që bëhen nga rivalet tuaj politik, akuza por nuk do ndalem aty. Edhe akuza dhe objeksione ka aty, por unë nuk do ndalem aty. Jo. Unë nuk do ndalem aty fillimisht. Fillimisht dua t'ju pyes. Ju thatë që janë 72 milion euro investime që Bashkia e Beratit ka bërë gjatë këtyre 4 viteve në Mosgaboj? Në Bashkinë e Beratit kanë ndollur ato investime. Po janë investuar 72 milion euro. Ku ka qenë fokusi i këtyre investimeve, sepse në perceptimin tim, po edhe në pjesën më të madhe të atyre që jetojnë në Tiranë, Berati është i vetmi qark ndoshta, që rruga për Berat s'të çon asgjë kundit. Pra ti ose çfarë do të thotë? Ç'i do të thotë? Ti nëse do të do nisesh nga Tirana ose do shkosh me idem për të shkuar në Berat, ç'a do të thotë? Edhe unë nuk shkon asgjë kundit, pra rrjeti rrugor që lidh Beratin ngjan si një rrugë qorre që ose shkon në Berat për të e kuptoj. Po vetëm jo, po se ka një problem. Domethënë unë jam kryetari i bashkisë Beratit. Atëherë kryetari i bashkisë Beratit, po. Kryetari i bashkisë Beratit mund të unë s'kam lobuar. Mund të bëj lobime, mund të bëj kërkesa që rruga që nis nga Tirana dhe ndalet në Berat është të paktën të shkojë në Gjirokastër, të shkojë në Korç. Më dëgjoj çik me vëmendje para punës. Unë jam kryetari i bashkisë Berat. Ka pas një projekt Boshti i Jugut shumë i famshëm. Po takoj më dakord, edhe një herë. Unë jam njeri me shumë këmtok. Qose do të flas për projekte, cilat me thënë drejtën, qoftë me fantazinë time apo qoftë edhe për shkak të punës, un kam shumë ide në kokë se si Berati mund të zhvillohet. Po qose ti flet për Boshtin e Jugut. Boshti i Jugut është një projekt që kushton qindra milionë euro. Nuk vlen. Jo, jo. Jo. Nuk un jam Berat, un do të dashuroja projekt Boshtin e Jugut, po nuk është ky diskutimi që po bëjmë. Un nuk kam ardhur të flas për projekte madhore që mbase për vetë rjedhën që po ndodhin investimet në infrastrukturë në nivel kombëtar, ka një rallë caktuar, është dhënë prioritet, ta supozojmë Boshtit Blu, si quhet autostrada e cilën do të bëjë. Nuk s'ka filluar se ne kalojmë, por gjithsesi uroj që të ketë mbaruar ose të mbaroj, se të gjithë duam. Kur them po mbaroj, projekti ka filluar të ekzekutohet. Po, ndërsa ekzekutimi do doin, ne s'kemi asnjë projekt në ide. Po kuptoj çaje duke diskutuar se s'po të marr vesh, nuk bëjmë projekte të Boshtit Jugut. Jam kryetari i Bashkisë Beratit. Kemi bërë një lobim për hyrje në qytetin e Beratit. Boshti Jugut nuk shtrihet në Bashkinë e Beratit. Boshti Jugut shtrihet nga Bashkia Dimal dhe prek nja 8 bashki. Që ta kuptosh. Shumë bukur, po Bashkinë e Beratit, a do e afektonte një projekt i tillë rrugor, po themi? Po e kuptoj, po është pyetja abstrakte që unë vi janë mes zgjedhjeve dhe ti më pyet për Boshtin e Jugut, kur qytetarët e Beratit kanë probleme me kanë pas probleme me shërbimet, unë po them s'kam pas ujë, ti më thua Boshti i Jugut. Po të zgjidhni Boshtin e Jugut dhe mos i jeni të jepni mujin. Ne nuk jemi qytet përgjysëm tani, edhe një herë, të japim çka kemi. Po ju pra, unë tani nuk kam ardhur për të flasë për projekte imagjinare që mbase ju keni 10 vjet që dëgjoni. Unë jam e këmtok vlla. Domethënë unë jam kryetari i Bashkisë Beratit. Kur bëjmë, nëse bëhem në një pozicion tjetër, të them pastaj të jap përgjigje Boshtin e Jugut. Unë di them vetëm një gjë. Që ajo çfarë po ndodh në Berat, edhe këtë histori që përmend Berati është xhep. Më lejo të them vetëm dy gjëra. Kjo konsiderohet, domethënë mua nuk e konsideron ti, nuk e konsideron me njerëz. Po ti thua se ti jeton në Tiranë, nuk jeton në Berat. Kjo është vetëm një ardhi të perceptimit. Vetëm një sekond lutem. Edhe jo vetëm ta mbaroj sepse është e rëndësishme kjo. Në fakt to shprehje që kanë ekzistuar në Berat dita ditës po zbehen. Berati është mjaftueshëm i bukur dhe mjaftueshëm ka gjëra për të parë, që nuk ka nevojë që për të vajtë në Berat, ndalosh te klubi shoferit që të shkosh diku tjetër. Të lutem vetëm një sekond. Po jo pra, sepse s'ka koncept logjik kjo gjë. Qose ne flasim për zhvillimin e turizmit në Berat, ne e kërkojmë turistë që të vinë për Beratin. Nuk kërkojmë turistë që janë duke vajtur diku dhe ndalojnë aty të pinë kafe dhe vazhdojnë rrugën automobilistike. Dhe jo vetëm ta mbaroj tani, lutem. Dhe në fakt, ajo çfarë po bëhet, që ky
dhe edhe për pyetjen e ngritur, në fakt ajo çfarë duke bërë me qeverinë shqiptare sot, është duke ndodhur zhvillimi një projekti i cili nuk është boshti i jugut, por është rruga e vjetër, tradicionale, që qytetarët e Beratit kanë përdorur për të lidhur me pjesën tjetër të jugut të Shqipërisë, që është rruga që shkon drejt Ballabanit dhe e lidh Beratin edhe me Përmetin edhe me Gjirokastrën edhe drejt Sarandës. Dhe në fakt lajmi i mirë është që patjetër jo vetëm unë, por të gjithë ne kryetarët e bashkive që prekemi nga kjo rrugë, se nuk është përsëri, nuk to nuk janë rrugë që prekin një bashki. Eksakt. Të gjitha ato bashki ne kemi lobuar dhe fati i mirë është që loti i parë i këtij projekti fillon këtë vit. Shumë bukur. 20 kilometra çipar. Po pra, po mpyetë për boshtin e jugut. Boshti i jugut është projekt kret tjetër. Boshti i jugut unë ta solla si shembull në kuadrin e projekteve të mëdha infrastrukturore. Pra, siç është për të propozuar. E kupton. Jo, siç është për të propozuar. E kupton. Shumë mirë. Boshti i jugut është shumë i rëndësishëm. Unë e mendoj dhe unë që është shumë i rëndësishëm. Por unë mendoj që punët kanë një radhë, detyra e kryetarit bashkisë ka limitet e veta. Unë jam i fokusuar për qytetin, patjetër që kur mua më jepet mundësia që të flas për të ngritur nivelin e projekteve, se ti ne marrim projekte duke filluar nga disa 10 mijë euro, 100 mijë euro, miliona euro dhe projekte ku shkojnë 10 milion apo 100 milion, pra çik diskutim që ti jemi çik me kem tok, domethënë është pak hipotetik, por kjo nuk kjo na duhet të kemi edhe ne nuk jam as inxhinier, domethënë po. Keni ardhur, keni ardhur të përgjigjeni pyetjeve që do u bëjmë ne. Patjetër, domethënë boshti i jugut domethënë që është ardhur të bëri një pyetje për Shkodrën apo për Vlorën. Boshti i jugut është sill prapë si shembull. Një pyetje që e përfshin Beratin, kështu që Berati ka bërë dy bypasse, i dashur gazetar. Të cilin qyteti Beratit, një sekond, qyteti Beratit ka pas një rrugë. Dhe nëse ti përdor shprehje që me të drejtë edhe un do të ta them se kush e ka thënë parë. Nuk do mendoj më të shoh personin që ka përmendur. Gjë ka mundsi në një operacion që kemi thënë ne, po s'po kupton çfarë po them. E di shumë mirë atë. Kalojmë në pyetje tjetër. Po them, po jo për të ja përgjigje për këtë gjë. Po është e rëndësishme kjo gjë. Se po flet për zhvillimin infrastrukture. Berati ka pasur një rrugë dhe siç ka qenë shpreha që Berati është xhep, nuk e di tani kush e ka autorsin, po ne si Berati kemi përdorur gjithmonë. Ka qenë shpreha që Berat ka vetëm një rrugë dhe ka pas literalisht një rrugë Berat. Se ti për të kaluar për të kaluar në bashkitë fshinë, siç mund të jetë qoftë për mes Beratit. Sot fatmirësisht është dhënë një zgjidhje për 95% të kësaj gjatësie që përshkruhet në qytet. Qofim bypassin e vogël apo bypassin e madh. Dhe këto janë zhvillimet e infrastrukturës jo të vogla dhe unë si kryetar bashkie në fakt duhet të flas për ato projekte që zhvillohen në territorin e bashkisë Beratit. Dakor. Diskutime pastaj zhvillimore të jugut të Shqipërisë nëpërmjet se boshti i jugut nuk vlen vetëm për Beratin. Boshti i jugut është një projekt. Jo, Artit, lutem, se nuk do mbetemi vetëm këtu. Okay, okay. Të vazhdojmë, me pyetjet tjera. Mirë. Dakord, i that pak a shumë zoti Demo, ndërkaj çfarë ka mbetur nga ato që ju i kishit konsideruar si projekte që do t'i mbyllnit për gjatë këtij 4-vjeçari, këtij mandati. Çfarë është nuk është realizuar? Në fakt që t'jemi sinqert, ne kemi qenë shumë prudent ose të përmbajtur në premtimet që kemi dhënë edhe para 4 vitesh. Dhe në fakt ne kemi arritur që të realizojmë falë mbështetjes qeverisë, po falë mbështetjes donatorëve, shumë të për gjëra të cilat ne i përmendim para 4 vitesh. Dhe mua më vjen shumë mirë që Berati realisht është duke u transformuar dhe transformuar rëndësisht. Por duke thënë këtë, ne kemi probleme të pafundme në qytet. Që janë? Dhe që nuk është boshti i jugut. Po kemi probleme tjera që ne kemi probleme me lagjet, qytet. Ne kemi probleme me përmirësimin e infrastrukturës, njësitë administrative. Ne kemi fshatra të cilat sot kanë probleme akoma me ujin e pishëm. Ne kemi zgjidhur qytetin, po ne bashkinë e shikojmë të zhvilluar si tërë. Dhe kur ne flasim për turizmin, patjetër që Berati e ka domosdoshme diversifikimin e paketës turizmit nëpërmjet bukurive natyrës që rrethojnë Beratin që janë të jashtëzakonshme. Ne akoma kemi punë për të bërë për të përmirësuar infrastrukturën në disa zona, të cilat janë zona me potencial shumë të madh. Për zgjerimin e paketës që ne ofrojmë qytet, sepse Berati nuk është më thjesht trashëgimi kulturor. Turistët që vinë në Berat dhe ajo çfarë ne dëshironim që vitin e parë, ka qenë që ne të zgjasnim kohën e turistëve që vinë në qytet. Dhe në fakt ne kemi pas dy probleme strukturore me turistët. Një ka qenë kozgjatja, që ata shpenzonin në qytet, një pjesë e konsiderueshme ka qenë ditor, që vinin rinin rinë tetor, ja do dal. Dhe pjesa tjetër ka qenë problemi që ka pas të bëj me le të themi dhe me përqendrimin e turizmit vetëm në pjesë caktuar të vitit që ka qenë një periudhë 6 muajor. Në fakt sot ne kemi realitet krejt tjetër. Numri i turistëve në Berat në krahasim me 2019, që ka qenë viti më i mirë në Berat, që ka qenë 210.000 turistë, në 2022-shin shifra ka qenë mbi 400.000. Dhe nëse ne i referohemi
kozgjatjes turistëve, sot në Berat, mbi 80% e turistëve shpenzojnë minimalisht një natë. Dhe ajo turist, që ajo apo vendas Berati e ka 80% turistëve dhe në fakt ky është një problem tjetër, nëse strukturore, kjo gjë mirë. Më dëgjoj pa ku e kemi problem, them unë ku është problem. Patjetër që të kesh turistë tuaj është gjëja më e mirë, por në të njëjtën kohë për një pjesë sezonit ne patjetër na intereson se mos jet periudhën e dimrit, ne na intereson që Beratën diversifikojmë ta bëjmë shumë merë më mikpritës edhe për po e quajmë turist lokal, në thonjza, shqiptarë, cilë të vizim për weekend. Dhe, ja vetëm të marrë dhe këtë, dhe ajo çfarë ka ndodhur në Berat, është një revolucion i eshtur i jashtëzakonshëm. Jo thjesht për përmirësim infrastrukture, po në fakt, kthimi i shpresës që ka pasur tek biznesi. Sot në Berat janë më shumë se 30 hotele duke u ndërtuar. Nuk është rasti që në zonën tampon qytetit, në qendrën e qytetit, kanë qenë 76 biznese që operonin në fushën e turizmit 2019. Sot janë mbi 210. Këto janë shifra që nuk ka nevojë për shumë fjalë për treguar atë çfarë po ndodh me energjinë që po shtrirohet qytet. Mm -hmm. Dhe gjithë këto investime publike do të ishin pa vlerë nga pikpamja e zhvillimit ekonomik, nëse ato nuk do të ndiqeshin mbrapa nga investimet që vinin nga sektori privat. Dhe ajo çfarë mua më bën më shumë optimist është pikërisht kjo gjë. Dhe nëse ne referohemi dhe portofolit të kredive nga banka nivelit 2 në Berat, mbi 65% e kredive që merren banka nivelit 2 në Berat është i fokusuar për turizëm. Dhe në fakt ne kemi një ekspansion duke filluar që nga agroturizmet në përfshirjesive administrative në këtë paket të jashtëzakonshme, por patjetër dhe përmirësimi i qytetit qoftë me shërbime të reja, por patjetër pastaj dhe atë çfarë bën, çfarë bëjnë institucionet publike është përmirësimi i infrastrukturës për t'i dhënë përgjigje këtij fluksi që është duke ndodhur në qytet. Si është situata e biznesit të vogël në Berat, e cila është ndihma që ju keni dhënë? Çfarë do të thotë kjo, cila është ndihma? Se bashkia nuk jep ndihma. Domethënë bashkia leci fiskale, bashkia leci që taksat lokale dhe që të jemi të sinqertë në fakt, dhe tarifat janë në nivele që unë besoj janë më se të pranueshme për atë çfarë ne duam të realizojmë në atë qytet. Se më pyetën me kaq habit, cila është ndihma? Po ndihma, ndihma që ne japim sektorit biznesit është ky. Ne mbajmë qytetin pastër, ne zhvillojmë qytetin, krijojmë më shumë aktivitet ekonomik, sjellim më shumë njerëz në Berat, të cilët vetvetiu bëhen pjesë e zinxhirit ekonomik qytet. Kjo është ndihma që bën bashkia. Bashkia nuk shkon dot der më der në institucion dhe ne nuk kemi buxhete siç mund të ketë qeveria qendrore, që bën dhe duhet kuptojmë çik nocionet e bashkive se Bashkia e Tiranës, si më thën, është totalisht ishu më vete kur flasim për pushtetin vendor në Shqipëri. Dhe në qoftë se ti shikon strukturën e buxheteve të bashkive të madhësisë së Beratit, ju garantoj që hapësirat për le të themi manovra fiskale apo preferenciale janë relativisht shumë të ngushta, por taksat ato që ne bëjmë mbajnë në nivele shumë pranueshme. Flasim pak për problemin atë që ju vetë quhet problem, pra mungesën e turistëve në Berat, ose jo saktë mungesën, por numrin e ultë të turistëve në Berat. Që ka ndryshuar që nga 22. Po, jashtë 6 muajve të sezonit që e dim, që fillon nga prill deri në tetor. Cili është plani juaj si kryetar bashkisë, ose çfarë keni bërë dhe çfarë keni ndërmend të bëni në 4 vitet e ardhshme për të ulur këtë në fakt për ta sfumuar këtë handikap, ta përfundoj pyetjen, pasi nëse në dimër, po themi, në 10 orë. Po ka ndryshuar këtu deta. Po ta përfundoj pyetjen, e di ndryshimin. E di ndryshimin. Unë jam pothuajse çdo fundjavë ose çdo një herë në dy javë jam në Berat. Okej, okay, Vika mirë, ti që është turist atë. Jam turist, po kam familjen atje. Nuk e kem Berat, vëlla, e bashki tjetër. Në Berat që është turist. Nuk ka rëndësi. Jo, po ka rëndësi, se edhe unë vin në Tiranë, po që unë turist. Unë nuk jam turist në Berat. Dakor, në rregull. Atëherë më thuaj. Ta përfundoj pyetjen. Që mos ta bëjmë në fund debati. Mos ta bëjmë në fund debati sepse më shumë ata që na ndjekin janë të interesuar të dini det tuaj sa debati mes nesh. Po ti nuk po. Dakor. Pyetja ime është, pse një Tiranc ose një Dursak ose një familje mesatare këtyre qyteteve shkon, po themi, në janar apo në dhjetor në Korç dhe nuk shkon në Berat? Ju po vinë në Berat pra. Ju thatë mesatare e një turisti është një ditë. A është për të krenuar që një turist qëndron vetëm një ditë në Berat? Më dëgjoj me vëmendje. Thash së paku një ditë e para. Së paku një ditë. Do të kemi kujdes me fjalën. Së paku është për të krenuar? Po duke krahasuar me ku e gjetëm, patjetër është për të krenuar dhe krenuar shumë. Unë nuk jam magjistar që në 3 vite ta kthej Beratin, ku ta di unë, gjeti një qytet që dëshiron ta quash nga pikpamja turistike. Por ditë vetëm të gjem.
kur të shpjegova problemin strukturor dhe ta ngrita në fillim, ishte pikërisht për treguar çka kishim me problem 2019. Por në fakt edhe kjo gjë ka filluar të ndryshojë dhe ndryshojë jo pak. Në Berat 2022 ka qenë viti i parë që asnjë hotel, dhe ju mund dini ta investigoni vetë aku një pronar hotelish në Berat. Asnjë hotel gjatë periudhës së dimrit nuk është mbyllur në Berat. Në 2019, kur unë dilja bëja fushat, lecirat që mua më kërkonin sipër marsit në fushën e turizmit, ishte që kur ata mbyllnin subjektet e tyre nga muaj tetor deri në muajin mars, se i mbyllin ata. Kërkoni lecira që mos paguonin taksa ose të keni të përshtatshëm përgjithësisht, por kur të prisin kontratën e 2019 ose tek do ata. Po nuk e kanë ndjekur ata që më ndjekin, tani jam thënë që do flasim për ata. Okej. Kështu që të flasim për ata, ti vjen Berat shpesh, kështu që ti diskutojmë atje. Domethënë, për qytetarët që më ndjekin, po ja shpjegoj, ka qenë që sipër marsit në fushën e turizmit, jo vetëm taksat, por në fakt kërkonin që dhe ndërprimin e kontratës energjisë elektrike të ujit pishëm dhe kur ti rilidhin mos pagonin tarifën për kontratë re. Ky ka qenë situata 2019. Dhe unë jam shumë krenar në fakt që sot asnjë hotel në Berat nuk mbyll në ndimër. Unë jam shumë krenar në fakt që në Berat edhe për shkak të një pakete të tërë aktivitetesh që ne kemi krijuar në qytet, se në Berat nuk ndodhte asnjë festival. Ne kemi bërë festivalin verës, kemi bëjmë teatrin e fëmijëve, kemi festivalet të cilat lidhen me produktet lokale, bëm maratonën një shile që ishte sukses i jashtëzakonshëm, vrapuz nga 18 shtete të botës morën pjesë. Dhe për festat e fundvitit kemi një kalendar 40 ditor, ku bëhet edhe Christmas market në qytet dhe ku i gjithë qyteti nuk fle më gjumë në orën 5, po mund të rri deri në 12. Kim birra. Po. Çfarë do të bëj? Të bëj stërvitje, të bëj ping-pong në një të natës? Meqense më propozon të bëj një aktivitet. Jo, meqense ishim pak tek këto aktivitetet e qendrës, edhe unë duhet të ndalem pikërisht tek një pica dozë, tek një projekt. Kemi shumë kohë. Duhet ta cek mbase shkurtimisht mund të na përgjigjet zoti Demo. Tek projekti parkingut të qytetit, për post gjitha kundërshtive dhe akuzave që janë bërë juve për atë projekt, pra që shëmbët një shesh që ishte rilindur në 2016 dhe ju e rilindët për së dyti, sa ndershme është nga ju që këtë projekt përveç se inaugurohet dy javë para datës së votimeve, gjatë tyre dy javëve që hapet për parkingu, u thuhet qytetarëve se mund ta aksesoni falas dhe më pas do paguani. Parkimi do vazhdoj falas. Po flas vetëm në aspektin moral. Ta them, po. Moral, etik, institucional, si ta dushti. E para punës parkimi është nga veprat që janë më krenarë nga të gjitha. Sepse vetëm ata që janë të verbër dhe që nuk e duan Beratin, mund të thonë që Beratit nuk i duhet parkim që në qytetit. Dhe janë po të njëti njerëz që ankohen pse në Berat ka trafik. Domethënë ka një dikotomi mendimi nga ca individ të cilët i erën syt o për ngjyra politike apo për interesa personale, që mua un kam thjesht keqardhje për ta. I lëm një ata. Jo, jo, është e rëndësishme nëse përmendet okay, tani, po. Okej, okay, dakor. Mos kam marr bisedë me ty, un dalim pinë një cigare, flasim si duash, po po flasim për banorët, për qytetarët që na ndjekin. E para është kjo. E dyta, parkimi, si çdo vepër e madhe, janë ato që quhen hapje të buta, soft opening. Pse? Sepse ne jemi duke planifikuar tani, jo vetëm fluksin e mjeteve, jo vetëm hyrje dhe daljet, nuk kam përfunduar 100%, sepse unë uroj që ju të vini ta shikoni paka shumë gjën kur, ta mbaroj të budu. Përurojt një gjën kur nuk hapen 100%, se unë këtë skupën... Sepse unë e për, jo, unë e përuroj dhe jam i lumtur që e përuroj, sepse ju para, ose, ban, ose këta që po i shuan që kundështoni, parkim të pse zmaron, tani që u apë se ape. Pos... Do më hipse të zbrita gjithu se të... vetë që s'hapur 100%, kur t'hapet 100%? Parkimi është i hapur 100%, nuk e kuptove. Po parkim, falas? Po dëgjo, po ta shpjegova pra, sepse po e testojmë, dhe që ata testojmë, duhet ta kuptojmë se sa mjetë e futen ditë, sa punojnë do parkimi, ku duhet vendose punojnë, kush është fluksi, do riapur 24 orë, e tjerë me rallë. Janë disa vendime të cilat duhen marë për të gjithur paketën që i përshtatet Beratës, se nuk do marim copy-paste shmimet e parkimit që egzistojnë në Tiranë, për shumë, që ka, ka parkime në toksore. Ka ndodhur këtu në Tiranë që të ketë një testim falas. Nuk testohen në Tiranë. Po, bashkia e Beratit është një bashki avangarde dhe bujare. Dhe mua më vjen mirë se ju vini të parkoni atje pa lekë. Gjithsesi banorët e Beratit janë shumë janë më të qartë se sa besoi vet gazetarët për këtë gjë, kështu që të dielën do flasim me votë. Tregojnë zgjedhjet e 14 majit. Patjetër do flasim me votë, do me votë. Cilat janë pritshmërit tuaja zoti Demo? Rezultati më spektakular që është marrë në Berat. Përse, cila më rëndisni tre arsye që qytetarët e Beratit duhet të votojnë së rishi juve? Unë kam punën, punën dhe punën. Është kaq e thjeshtë. Në Berat kush merr më shumë vota, Partia Socialiste apo Ervin Demo në 14 maj? Unë shpresoj me gjithë zemër që çdo vot që është për kryetarin e bashkisë të jetë edhe për Partinë Socialiste. Dhe çdo vot që është për Partinë Socialiste jetë edhe për kryetarin e bashkisë. Shkojnë jek e jek, domethënë. Unë shpresoj që jemi shumë afër sepse unë besoj fort që Këshilli Bashkiak është shumë i rëndësishëm.
edhe përsa i përket qeverisjes që ne duhet kemi gjatë tyre 4 viteve. Dhe në të njëjtën kohë, që t'jemi sinqert, se unë nuk merrem me ata që kanë përballë, por kur ti ke një ish kryetar bashkie që e ka deformuar Beratin në 4 vite, ta kesh të parin në listën atyre që pretendojnë qeverisin qytetin nesër, unë besoj që është stadia më e madhe për Beratin, si do ata din vetë gjë. E di çfarë thon një pjesë këtyre zoti Demo, dhe tani po sjell zërin e tyre, nuk është mendimi im ky. Të paktën po ndalen vetëm tek njëra projektet. Projekti ndriçimi të lagjeve karakteristike të Beratit ka shumë kritika nga disa prej kundërshtarëve tuaj politik që nuk është projekti i duhur dhe sipas këtyre zërave me atë lloj zbatimi projekti që është bërë në të dyja lagjet, në Mangalem dhe në Goricë, ka pasur abuzim nga administrata e bashkisë. Tani kjo është akuza më qesharake dhe mua më vjen me thënë drejtën shumë nuk sepse ti je gazetar dhe duhet të ishi kujdesshëm. Regjia mund ta sjellë foton e si foto lagjeve që nuk ndriçohen tamam, ndriçohen gjysma e banesave. Kjo është pa vërtet. Nuk është ndodhur. Tani kjo është e pavërtet dhe mua më vjen keq se unë nuk e di sepse vet projekti ndriçimit ka qenë me faza se nuk vjen gjitha ditë llambat për një ditë. Por e parë punës një ndryshim në Goricës, lutem, mund të më gjosh se kam përflasur. Ndryshimi i Goricës është mashtrim total se nuk është dezur asnjëherë, se nuk është vendosur akoma. Kështu që unë nuk e di se si ta. Po Mangalemin. Për Mangalemin është gjysmë ndryshuar të dyja. Të dyja. Po jo nuk. Po ata i kundërshtojnë të dyja, po edhe një herë, Mangalemi do të dëgjosh me vëmendje, sepse tani ti nuk je këtu sufleri çfarë dëgjon rrugëve të Beratit nga ata që mund të pinë rakit. Jo, jo, unë nuk citova ata, citova rivalet të cilët tani mund të flas, mund ta mbaroj unë. Edhe një herë, më the dhe Gorica. Gorica unë nuk e di me çfarë syze shi shikojnë ata, por Gorica nuk është vendosur ndriçimi akoma. Është akoma në fazë përfundimi. Unë i referohem kësaj foto të cilët mund t'ia dërgoj dhe regjisë dhe të na nxjerrë. Po patjetër mund t'shoja, se do t'shoj edhe unë ca foto të ndriçuara të Beratit që t'ia çojmë regjisë. Se tani kjo bëhet çesharake. Por ajo që di të them është që Mangalemi ka dalë një spektakël dhe banorët janë shumë të lumtur. Po për çdo gjë të kësaj natyre, unë jam i hapur dhe në fakt unë jam në një proces zgjedhor, siç janë edhe zotrinë që ngrenë lloj akuzash. Dhe unë jam shumë i hapur që zgjedhet ditën e diel të bëhen edhe një referendum për atë çfarë po ndodh në Berat, nga pikpamja e zhvillimit të qytetit. Në qartë. Mirë, ju falenderoj shumë zoti Demo.